Prej vitesh rruga Besnik Ceka në lagjin e tre herojve të qytetit të Shkodrës ndollet me zgropave. Si shihet edhe në pamje, gropat e hapura krijojnë një pak probleme në lëvizjen e qytetarëve me mjete të ndryshme. Veç qytetarët shprehen se gropat janë të hapura prej vitesh dhe askush nuk interesohet për mbydhjen e tyre. Ata kërkojnë mbydhjen e këtyre gropave pasi mund të bëhen shkak për aksidente të ndryshme, pasi drejtuesit automjeteve duhet të ndryshojnë drejtim gjatë lëvizjes për të mos rënë në këto gropa e dëmtuar mjetet e tyre. Ka shumë vite që gropat janë të hapun e shifen edhe kush mëra pasu bjen. Defekt i bashkis, i nërmarjes urbanistikës, për mirë është me i myllë se aksidente bëhen, natën bjen tjetrin grope, si bjen kush mëra pa nështë aska shosh në se jetë aty. Da kur kush i gjallën këtë vend, i lënë të në këtë grope, midis qytetit to. Për qytetarët, për makinat e për gjithë kanë është problem. A i shë gropa që janë? A i shë makinën si banë, bim. Për gropa të një të janë tash 50 e jësët. E një të kanale që i hapën për gjithë ditë. A të shë shënë mëllë. Për gropa që s'kërën rëzikë, për se i datë të nënë të hapën anë rrugës tjetër e njëna prapë. Janë me gropa. Krahet janë zanuna. A këpëtën janë zanuna makina. Në s'këna kalojmë vesh. Katë mundë në kështu. Edhe rrezikona. Kjo rrugë ndodhet në një nga lagjet kryesore të qytetit të Shkodrës, por duke sa askush nuk interesohet për mbydhjen e këtyre gropave, që janë një rrezik serioz për qytetarët gjatë lëvizjes së tyre.